Se të ata kritike, për inshallah të vjen shima dhe pështojnë prej këti ujit, se keq është. Mera men të në parrus, në gjabije që qa bo anajnën, anaj është banami. Është fëri leqenja, fëri buna, a shumë e vështirë, nuk të rheqë, nuk dhe luj, futën në Shkodë, futën në qytetë, tanë posetat që se nuk. Situatës po duket, po të mirë, dhe po shifët, për në frikë se po në qujnë në të do centrale dhe po në kujtetu i prapërën, si në 2010, kërkusht po në banë dërman. Po shumë të shisholën për përmisohet situata koha, po në lënë shiu se gjendja shumë keqë. Ma keqë për ata të botit e dojqit aty, ata dhe janë të përmitë rezikret. Edhe në kohërët më të hershme, është diskutu problemi se kush e mytin e në Shkodrën dhe ka erdhe në ujetë. U mytin nga Liqenje pa nga Drini. Faktikisht të dy këto burime ujore janë të mëdha dhe vazhdimisht shijet që të dy janë të mbushra dhe menojmë që nivellet më të larta nuk dërshkojnë.